Mënin tash, shiko, është shumë interesant, dhe më thonë, ajo që ka historie Gjafer Devës, për Kosovën do duhet të ishte një udhëzim për klasën politike, për intelektualet, për këtë. Kemi fatin që tani janë zbulu dokumentat e CIA-s, janë bë publike në websajtin e CIA-s, CIA.gov, po më dojë mune me shkarku edhe me i kërku se cili edhe me pa rolin e Gjafer Devës, edhe të vërtetën, jo ato rana që ne kanë mësu në për tekstet shkolla fillore, në për shkolla, në gazete, gjithë kësë periudës pas luftës së dytë botore. Kur u vendos, pasi Italia u dërzu, me 8 shtator vitit 1923, me lidhën e dytë prezidentit, 16 dhe 27 shtator 23, u vendos që edhe këto krahina që kishin mbelur dhe atëherë, pas prishës Jugoslavisë, kur u bashku Kosovë, Macedonia perëndimore, por kishin ngelur jashtë këtyre teritoreve, nuk ishte Shqipëri, ishte edhe Novi Pazari, edhe Podujeva, Vushtëria, Mitrovica, Shkupi, Kumanova, Preševa. Në vitin 1923, krahina Mitrovicës i bashkohet Shqipërisë. Edhe këtë, në bisedë që ka pasur me përfaqësuesin gjerman, ish kryebashkiaku në Vienës Herbert Neubauer, Gjafer Deva, a i vën këto kushte, nëse donë që ushtria gjermane të pritet në mënyrë misore në Shqipëri, ju duhet të plotësoni këto dy kushte. Një, që ta mundësoni që të bashkohet kjo pjesë krahina e Mitrovicës në Novi Pazarit me Shqipërinë, dhe dytë, mos përzihet në punët e brendshme ushtria gjermane. Këtë mos përzihet në punët e mbrëmshme ka një rol shumë të madhë për shkakun se në gjithë vendet që ishin të pushtuar nga Gjermania, ku ishte prezente ushtria gjermane, ata detyroheshin me i, ose ishin aleatët e Gjermanisë, që ishte Bulgaria për shembull, ata detyroheshin me i dërzu hebrejt edhe me qunë kompet të shfarosjes. Shqipëria, me këtë marveshë që bërë Gjafer Deva, nuk ishte obliguar të bante. Pra ndaj hebrejnë nga gjithë vendet fëshinin, nga Serbia, nga Bulgaria, nga Greqia, hebrejnë, ma dje edhe për i vendet tjera të Evropës që arrinin marë në Shqipëri, shpëtuon pa therë në komë për shkak se nuk i ndisht e kush. Dhe gëzonin strehimin e qeverisë shqiptare. Edhe sot kur shkon e dirama atje në Izrael, edhe merë falendërim për qëndrimin e shqiptarë në gjatë luftës dytë botnore, ose kur mban kjo vajza Ismail Kadaresat jenë në kombët bashkume, nuk përmend Gjafer Devën e Recep Mitrovicën, sëpse këta ishin ata që ishë pëtun hebrejnët, ishte merite atyne, pse ata, dhe më thonë, nuk u përndoqen, edhe që shteti Gjerman, po, dhe më thonë, e toleroj, më themi, Shqipërinë dhe qeverinë shqiptare që këtu të mos nga cmonte, dhe mos ndërhynte në punë të brendshme. A kom të drejtë?